Do të drejtohemi tani tek laboratori analizave mjekësore intermedika, por këtë herë me disa ekzaminime më të specializuara. Shkojmë! Sot jemi në laboratorin intermedika, e cila këtë herë vjen me teknologjin më të fundit imazherike dhe ne do të realizojmë sot skanerin e hernjes diskale. Për këtë dritare së doktorit, këtë herë i është bashkuar një paciente e cila na ka shkruar në rjetet tona sociale. Zonja Gentiana Qendro është me profesion avokate dhe vuan nga hernja diskale. Dhe ne sot do të përfitojmë nga oferta e fund vitit për të realizuar skanerin të laboratori intermedika. Përshëndetje, si jeni? Mirë. Unë jam Genta dhe jam e përfitojmë nga juve për të përpikërisht. Faleminderit ju që pranuat të jeni sot pjesë e dritares të doktorit dhe intermedikës që na mundsoi realizimin e skanerit për ju. Vazhdojmë brenda dhe stafi do na orientojë se si do të vijojë më tej procedura. Faleminderit. Faleminderit. Tani fillojmë me ekzaminimin, për një 3 minuta do të lëvizesh. Qetë, ekzaminimi ka përfunduar, mund t'i ulësh duart. Do të presim rreth 4-5 minuta sa të bëhen rekonstruksionet që i bën vetë skaneri që të shikojmë edhe për pjesën e përgjigjes pastaj. Pacientja e dritare së doktorit sot realizoi ekzaminimin e skanerit në klinikën intermedika. Mbasi ajo realizoi pjesën e teknike të skanerit, tani jemi me mjekun radiolog për të marrë interpretimin nga ana e tij. Përshëndetje, doktor. Përshëndetje. Pas realizimit të skanerit nga tekniku imazherik në aparaturën e skanerit, bëhet përpunimi i imazheve dhe transferimi i gjithë imazheve nëpërmjet sistemit PACS që e kanë të gjithë qendrat radiologjike tek zyra e mjekëve radiolog që është pikërisht kjo zyra ku jemi ne. Do shikohet dhe bëhet interpretimi nga mjeku radiolog i ekzaminimit, që në rastin konkret kemi të bëjmë me ekzaminimin e shtyllës kurrizore të pacientes.
Dhe pas përfundimit interpretimit, hidhet të gjithë interpretimit në sistemin e intermedikës, ku inkorporohet bashkë me gjithë historikun e pacientit, me zënat laboratorike apo ekzaminimet tjera që ka kryer pranë klinikës tonë. Në rastin konkret të zonjës, shikojmë që ka disa probleme me dishet intervertebrale, kryesisht në nivelin ndërmjet L3-L4, L4-L5 dhe L5-S1. Kemi një prolabim diskal në këto nivele, dhe pikërisht ky prolabim ose fryrje diskale, le ta themi në këtë formë, jep ngushtim të receseve apo komprimim të radikseve nervore, të rrënjëve nervore që dalin nga shtylla kurrizore. Dhe pikërisht kjo mund manifestohet me dhimbje të anësive apo mpirje të anësive, të cilat i referon edhe zonja. Në këto raste normalisht duhet rekomandohet një konsult me një mjek specialist neurokirurg, i cili do të përcaktoj protokollin e trajtimit dhe të ndjekjes së zonjës. Sa kohë duhet tani që zonja të marrë përgjigjen dhe rezultatin final të ekzaminimit që kreu sot? Në varsi të fluksit të punës, në përgjithësi interpretimi jepet brenda ditës, brenda 4-5 orëve është gati si interpretim. Po kjo normalisht varet nga fluksi i punës së intermedikës. Pasi bëhet interpretimi, si që thash, hidhet në sistemin unik të rrjetit të klinikave intermedika, edhe zonja mund të tërheqë përgjigje në cilën pikë ka më afër. Thjesht, mjafton të paraqitet pranë sekretarisë dhe printohet. Ndërkohë që disku me imazhet i jepet që në momentin që realizon ekzaminimin. Faleminderit doktor, për kohën tuaj dhe për informacionin që na dhatë. Faleminderit juve, punë të mbarë dhe ju.